Zonja Balliu, faleminderit që jemi ne. Faleminderit. Partia Demokratike ka ndërmarrë për herë të dytë të nismën për vettingun e politikanëve. Si e shikoni ju këtë nismë? Është një nismë e lidhur me një problematik të thellë të sistemit politik, e cila është e nevojshme. Ndonë se për mendimin tim, për të ndërmarrë një ndërmarrje të tillë, duhen ndryshime të shumta ligjore dhe institucionale, ndoshta dhe kushtetuese në mënyrë që të jetë ekzekutueshme. Propozimi në parim është i mirë, por ka nevojë për ndryshime të shumta ligjore dhe për një vullnet të patjetërsueshëm politik, të krahasueshëm ato të reformës në drejtësi në mënyrë që të funksionojë përtej propagandës. Mendoni se klasa politike ka vullnetin dhe mundësin për ta kryer një proces të tillë vettingu? Problemi thelbësor i politikës në ditët e sotme është pikërisht korrupsioni dhe duhet një vullnet politik, sidomos edhe ndihma e elementit ndërkombëtar në mënyrë që të konkludojë si pra, proces. Nëse kanë vullnet, mund ta bëjë një gjë të tillë. Si pas një sondajit të barometrit në Euronews, besimi shqiptarve tek reforma në drejtësi ka rënë, krahasuar me vitin 2016, kur nisi si proces. Mund tjetë kjo një shenjë që mund të shoqëroj dhe vettingun e politikanve, pra të nisë mirë dhe pastaj të ketë një rënje të besimit të qytetarve tek ky proces? Për te elementit mediatik, reforma në drejtësi ka sjellur ndryshime të fuqishme në Shqipëri. Njerëzit nuk janë të zhgënjur nga reforma në drejtësi, por nga ngadalësia me cilën po ecën ky proces. Vettingu në politikë mund të instalohet si një detyrim kushtetutës, si për shembull me një kërkesë paraprake për futjen e deputetëve në parlament. Gjithashtu, nëse nuk goditet korrupsioni, 10 fish më shumë do të paguajnë shqiptarët për këtë pjesë. Kreu i SPAK, Arben Kraja, besi duhet kujtuar se Partia Demokratike e mendon se këtë proces të vettingut duhet ta bëjë SPAK, ka thënë se nuk ka kapacitetet e nevojshme për të kryer një gjë të tillë. Ka institucione apo mekanizma të tjerë të cilët mund të realizojnë vettingun e politikanëve? Unë mendoj që zoti Kraja ka të drejtë, pasi vettingu në politik nuk është detyrë e SPAK-ut. SPAK-u ka për detyrë procedimin penal ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit, por mund të ngrihen në struktura të ngjashme me ato të reformës të në drejtësi, të mbikëqyrura nga elementi ndërkombëtar për të realizuar. Mendoni se tani është koha e duhur për ta bërë vettingun e politikanëve? Po, mbesoj se është koha e duhur për ta bërë vettingun e politikanëve, pasi problemi kryesor i politikës shqiptare në ditët e sotme është korrupsioni në nivele të larta institucionale. Nga ana ligjore, ka pengesa për vettingun e politikanëve? Nga ana ligjore mjafton vullneti politikanëve për ta kryer këtë nismë të cilën është nevojshëm për politikën në Shqipëri dhe të aplikohet. Krijon garanci vettingu i politikanëve që në të ardhmen ne do kemi politikanë të pastër. Mos dëgjojmë të akuzat e gjithëhershme për korrupsion, për lidhje me krimin. Pa diskutim që do të krijojë një hap përpara dhe një përparim për verifikimin e çdo figure që tenton të hyjë në politikën shqiptare dhe është një garant plus që do të kemi një politikë të pastër dhe jashtë njerëzve të cilët kanë precedent penal, krimit organizuar dhe korrupsionet. Sa i përket reformës në drejtësi ka qëndrime të ndryshme. Disa thonë se është dështuar, disa po ecën me ritme të ngadalta, por është në rrugën e duhur. Ju si e shikoni atë, duke qenë edhe pjesë e sistemit drejtësisë? Për mendimin tim, reforma në drejtësi është reforma më e rëndësishme në këtyre 30 viteve, pa diskutim ka qenë e nevojshme, është duke hecur në hapa të ngadalt, por që po jep produkte dhe ndryshime të fuqishme.